Unë e di se ata të cilët mbillen nesër sigurisht nuk mund të garantojnë votën tonë të lirë. Por të paktën, ata duhet të adinë se njeriu që do në ka shityre e ka karrigën të kalbur mbi votat e rëmbyrat shqiptarve. Unë e di se ata që mblidhen nesër në Tiranë nuk mund të na shpëtojnë nga vjedhjet e fondeve publike dhe pasurive publike nga Tedi Ramës. Por të paktën duhet ta din. Kur t'i japin dorën atij, duhet kontrollojnë xhepat. Sepse ai, siç thonë ndom shqiptarët, ose të merr ose të lën diçka në xhep. Ai në fakt është hajduti in chief. Është pra kryhajduti i shqiptarve i të gjitha kohrave. Unë e di sa ata që mblidhen nesër në Tiranë, me gjithë kontributin tyre substancial në luftën kundër krimit, mos harroni këtu së nëse Sajmir Tahiri është prapa aty ku e meriton, është fal antimafjes italiane. Po përsëri, askush nuk do vit të afshiroj ne nga narkoshteti. Ne dhe vetëm ne jemi ata që do shirohemi prej ti, por jetika është të dëshmojmë leadershipit europian, se njeriu që qinon të volin në emër shqiptarve është një norjeg me atletet kuqe. Adidas. Pra, do t'ishte e pa falshme para historis, para vetës son, para fëmijëve tan, para t'ardhmë son, para dinjitetit ton, në qovë se në nesër nuk do jemi të gjithë në protestën në të madhe, më madhështore, që Shqipëria ka njohur në tërë historinë e saj. Faleminderit.